teleshikues, emisioni Opinioni u flet sot nga qyteti verior i Shkodrës në një prej rrugëve më të bukura të Shqipërisë. Është ora 22:20, temperatura po i afrohet zeros, pra është një temperaturë e ftohtë që prej thuajse 12 orësh që ne ndodhemi në qytetin e Shkodrës, shiu nuk pushon. Vazhdon të breroj pa pushim shi, sikur se thash, jo vetëm në Shkodër, po sidomos në rrethinat e tij, ku sot paradite stafi i emisionit Opinion ka tentuar të arrijë dhe të marrë disa imazhe të asaj që po ndodh në Shkodër. Sikur se thash, është hera e tretë që Shkodra përson një përmbytje të tillë në 100 vitet e fundit. E para është ajo e vitit 1922, e para pra e madhe dokumentuar në fotot e Marubit, e dyta është ajo e vitit 1963 kur uji, pra në vitin 1922 uji ka përfshirë edhe këtë rrugë, ku ne jemi duke folur aktualisht pedonalen e qytetit, që sikur se thash është një nga më të bukurat sot në Shqipëri. Në vitin 1963 ai ka përfshirë disa nga rrugët kryesore të qytetit, duke përfshirë edhe lagjen e Parrucës, përveç që ka qenë rreth 90 cm në Baçallëk, në hyrje të Shkodrës, dhe kjo besohet, të paktën nga ata shkodranë që ne kemi takuar sot, të jetë përmbytja e tretë më e madhe në historinë e qytetit. Është një përmbytje e cila në Shkodër nuk është aq e ndjeshme, por në periferinë e Shkodrës është mjaft evidente. Në të vërtetë kemi 10 ditë që pothuajse të gjithë mediat shqiptare janë fokusuar tek përmbytja. Emisioni sotëm do të jetë po ashtu i fokusuar tek kjo. Në këtë çadër do jenë të intervistuar njëri pas tjetrit 3 prej njerëzve të rëndësishëm të shtabit emergjencës që po punon aktualisht në prefekturën e Shkodrës. Pas pak do të jetë i ftuar ministri i mbrojtjes Arben Imami, mbas tij do të jetë i ftuar kryetari i komisionit emergjencës, ministri i brendshëm Lulzim Basha, dhe i treti do të jetë ministri i shëndetësisë zoti Petrit Vasili, që do të intervistohen. Midis një intervistimi dhe tjetrit, ju do të ndiqni materialet filmike që ne kemi përgatitur gjatë ditës sotme, duke lëvizur në zonat ndryshme të komunës Bushatit, në periferitë e qytetit të Shkodrës, si dhe intervista me personazhe të cilët kanë një lidhje të drejtë për drejtë me këtë, për të diskutuar mbi disa tema. E para se ç'po ndodh realisht në Shkodër, e dyta se si do të shkojë më tej, sa i pranishëm mund të jetë rreziku në të ardhmen, si operohet më tutje, dhe e treta se cila është përgjegjësia për gjithë këtë që po ndodh dhe si e ka konfrontuar atë qeveria shqiptare. Por përpara sa të filloj, sikur se thash, do të jetë një miksimi midis intervistave dhe materialeve filmike. Le ta filloj me një material mjaft interesant, xhiruar sot paradite nga televizionistët lokal në praninë ton, në momentin e evakuimit të një gruaje të smur, e cila nga një lagje nga fshati i ri i komunës së Bushatit u transportua me helikopter drejt një spitali për një emergjencë në zemër, në mos gaboj, të paktën nga komentet e momentit. Le ta shohim për të parë se sa i vështirë është evakuimi në këto raste, dhe do të shihni se si pilotët e helikopterit shqiptar janë ulur mbi soletën e një lokali të një katësh, duke bërë të mundur evakuimin, sepse ishte i vetmi vend i plot, i lirshëm, ku helikopteri mund të ulej në një sipërfaqe prej kilometrash e kilometrash përmbytur. Le ta ndjekim materialin filmik dhe do të rikthehemi me një intervistë me ministrin e mbrojtjes zotin Arben Imami për të vazhduar më pas me materiale të tjera filmike. What's that? Attention.
hekur qishin e të. E pra si që shihni ishte një moment kur helikopteri ka evakuar një moment emergjence shëndetësore, një ulje shumë e vështirë të paktën mbi soletën e katit parë një dyqani, por në këto kushte kur thash hektar të tëra ishin të përmbytura, me sa duket ishte e vetmja mundësi që helikopteri tulej. Zoti Imami, mi mbrëmë, mirë se keni ardhur. Ju kam zili veshjen tuaj ushtarake në këtë të ftohtë që jo fort ushtarake, po këpucët. Gjysëm ushtarake, po zakonisht në këto raste për këpuc vuajnë njerëzit, sepse zbulojnë vetëm në një moment që këpuc shiu, ne që jetojmë në Tiranë nuk kemi. Është vërtet. Zoti Imami, sikurse e patë edhe ju një moment evakuimi shumë i vështirë, ka ndodhur edhe dje një evakuim tjetër po ashtu në Velipoj, gjithsesi unë doja t'ju bëja një pyetje drejt për drejt. Sa forca ushtarake janë përfshirë në këtë operacion? Ne kemi të përfshirë 700 forca ushtarake dhe janë gati edhe 700 letra apo 700 efektive? 700 efektive, por 700 efektive do më thënë që sot në operacionet deri në orën 7 kanë qenë rreth 430 forca aty. Ka një deklaratë opozitës që thotë që ju nuk keni 700 forca. A ka mundësi ta mbaroj? Dhe sigurisht që nuk ka asnjë ushtri në botë që merr 700 veta dhe i vë 700 veta të punojnë. Janë 700 forca? Janë 700, është batalioni i parë dhe batalioni i dytë i brigadës reagimit shpejt, janë forcat e mbrojtjes rajonale dhe policia ushtarake e tjerë. All in all janë 700. Kjo nuk diskutohet. Forcat tuaja janë gati rreth 100 që janë të shpërndara. Rreth 100 nga ç'nacionalitet nacionalitet vinë? Janë maqedonës, grek, italian, janë edhe shqiptar të Kosovës. Shqiptar të Kosovës. Kosovar. Po, pra bëhen rreth 800 trupa ushtarake në përgjithësi. Ç'bëjnë 800 ushtarë në këtë situatë kaotike? Është gjeografi e gjerë. Që fillon nga? Që fillon që nga Gurizi, në verilindje të qytetit, vazhdon me anën e malit që është Buz Bunës, vazhdon me Dajqin, vazhdon me Bërdicën, vazhdon me Bushadin, pa llogaritur forcat e policisë. Pa llogaritur. Ju flisni vetëm për forcat apo forca? Pa policin. Po, vetëm forcat ushtarake. Rreth 600 deri në 700 nuk e kam në shifrën e saktë, po unë përfshi policinë ushtarake, e cila sigurisht që ndihmon edhe lehtëson. Me se merren 700 forcën? Me se merren me gjithçka. Me çfarë? Domethënë po themi, mbrëm 12 A ka një komandë për forcat ushtarake? Çfarë është? Kemi salë operacionale këtu. Kemi vendosur komandant të kësaj sale dhe të shtabit që kemi ngritur në mënyrë posaçme general Bërdajn, i cili është komandant i brigadës së reagimit shpejt. Funksionon si një shtab lufte që merr detyra nga ne, flasim nga Komiteti i Emergjencës, merr detyrat, ushqimi, evakuimi, ushqimi i baktive. Për shembull, dje kemi shpërndar 27 tonë dje ushqime ujë. Ku i shpërndani? Në qendrat komunave. Po pastaj si bëhet shpërndarja? Nga qendrat e komunave. Kemi vargat, kemi dhe mjete të tjera atje, sigurisht që përfshihet pushteti lokal, sigurisht se ky nuk është hotel me 5 yje që ka marrë jeri ta sjell tabakan edhe në dhomë po duash. Jemi kushte emergjence. Çojmë ushqim, çojmë ujë. Edhe kush kanë pasur ushqim dhe ujë edhe njerëzit tanë, dhe sigurisht kemi punojmë me varka atje ku punojmë. Kam përshtypjen që nga perceptimi i parë duket se ka një kaos edhe midis ushtarakëve. Absolutisht, vetmja gjë që nuk mund ndodhi është kaosi midis ushtarakëve. Unë do t'ju ftoj që mbas këtij të vini në sallën tonë operacionale. Sot vëmë re për shembull që një Jo, jam dakord që shtabi po, por në terren kam vënë re për shembull që vargat që kanë shkuar një pjesë janë çar, po pse? Kanë dalë jashtë, makinat e ushtrisë dukeshin. A ka ndonjë operacion i cili nuk ka kosto? Sigurisht, po tu thosh natë në 1 metër e gjysmë ujë bie makina, ne janë rrëzuar dhe makina, lavdi Zotit nuk kemi pasur aksidente, por ka qenë efektive ushtria, sepse ka evakuar mira e mira njerëz, mira e mira kafshë, nuk kemi pasur një incident, nuk kemi një vdekur lavdi Zotit. Ku i çoni njerëzit që evakuojnë? Njerëzit ne i evakuojmë, i merr pushteti lokal. Në një mas të madhe janë edhe nëpër familje shkodrane që kanë lidhje familjare e tjerë, po ne nuk mund t'i çojmë përdhunisht në për hotel apo në për konvikte. Ne i kemi afruar si qeveri këtu dhe kemi ende kapacitetet
të lira dhe padyshim që jo përveç Shkodrës kemi kapacitete edhe jashtë Shkodrës. Zoti Imami, ushtria kryesisht merret me evakuimin atyre që kërkojnë apo bën evakuim të detyruar të atyre që ushtria nuk mund të bëj evakuim të detyruar. Pra vetëm ata që kërkojnë. Absolutisht, neve shërbejmë. Ne çfarë bëjmë? Për shembull mbrëm se tani sa disa herë. Në 12 natës kemi çuar 40 ushtarë paketojnë ndihmat që ishin sot mëngjes gati. Prandaj më duhet mua që nga 700 forca 450 i përdorin terren, pjesa tjetër do të ndrojë turnet dhe pjesa tjetër edhe një minimum do të përdoret sigurisht për detyrat që dalin aty për aty. Sigurisht që ka jo kaos, po ka të papritura. Nuk është një situatë që ti e di që po ecën mes për mes pjacës edhe e di që nis këtu dhe mbaron atje. Ti nisesh dhe nuk e di çfarë thellësie ka, kush është qytetari, cila është nevoja e qytetarit. Kemi 170 mjete në dispozicion, sot kanë qenë rreth 110 mjete në punë. 110 ka mjete që kanë dalë jashtë punës? Ka dhe mjete që janë dalë jashtë punës, po sigurisht, janë dëmtuar. Cili ka qenë operacioni më i vështirë që keni pasur këto 10 ditë? Operacioni më i vështirë ka qenë përpjekja për të mbushur digën e qasit në Velipoj, sepse uji ecte me shpejtësi dhe sigurisht me atë shpejtësi që eci uji ne nuk e përballuam. Por njerëzit tanë kanë punuar 40 orë, kanë zhvendosur me mjetet që ne kemi dhe duhet kemi të qartë që ne kemi një gjenjo, po nuk janë kompani ndërtimi. Kemi zhvendosur 550 metra kub, shkëm, gur, i kemi shkuar, i kemi gërmuar, i kemi zbritur natën, ditën. Ky ka qenë një operacion shumë i rënd nga pikpamja e lodhjes. Por operacionet tilla, si ky që pam, unë me sytë e mirë kam parë, kam qenë bile, po themi, edhe i përfshirë në gjëra tilla, po kaq të ekzekutuara, po me kaq profesionalizëm. Zoti Imami, gjithsesi situata mund vazhdoj të rëndohet për arsye se ata njerëz që kanë siguruar një minimum ushqimes në shtëpitë ku qëndrojnë dhe nuk pranojnë të evakuohen, mund të kërkojnë ushqime tjera. A mund ushtria të shpërndajë ushqime në gjithë këtë zonë? Sot kemi shpërndar shumë mbi 30, rreth 40 tonë ushqime. Më tepër se dje. Nesër do të kemi kapacitet edhe më shumë. Po të mendo për një moment, 30 tonë ushqime i thon 30.000 kg ushqim. 30.000 kg ushqim, me 1 kg ushqim që janë njëri unë ditë janë për 30.000 njerëz. Domethënë, ne mendojmë që në tërësi e mbulojmë. Sigurisht që gjithsesi ka një akuzë që ndihmat nuk ndodhen asnjëherë në vendin, kohën dhe sasinë e duhur. Vendi është ky, koha është kjo, sasia është ajo që po marrim. Ata që flasin nuk janë kohën dhe vendet e duhur. Në fakt ka një monolog nisur prej kohësh, një monolog vetmitar. T'ju bëj dhe një pyetje të fundit. Nga eksperienca e këtyre ditëve që ju keni qëndruar në Shkodër, keni qenë vazhdimisht në krye të operacionit. Dita sotme konsiderohet një ditë që po shkon drejt përkeqësimit apo situata mund të vi duke u stabilizuar? Për mua është më e mirë. Për punën e rreshjeve. Për mua është më e mirë në tërësi. Megjithëse sot disa zona që filluar të izoloheshin. Sigurisht sepse i gjithë ky ujë që shtohet është mbi atë kapacitet. Por e rëndësishme është që nuk kemi më shkarkimet që kemi pasur në fillim të kësaj emergjence. Dhe sa kohë nuk mund ta parashikoj askush kam përshtypjen sepse kemi një problem. Është e vështirë të parashikojmë motin deri në fund, rreshtet deri në fund. Por e rëndësishme është që ne jemi këtu për të shërbyer qytetarëve të cilëve ndodhen në këto fatkeqësi natyrore dhe sigurisht që edhe nëse kjo do të ketë zhvillime të mëtejshme, jemi pikërisht për këtë gjë. Jeni të gatshëm këtu? Patjetër, jemi të gatshëm, kemi shumë më tepër përvojë, jemi shumë më të organizuar, kemi një mbështetje ndërkombëtare tani. Nuk më duk aq se sot nuk gjeta dot asnjë palçizme në forcat tuaja ushtarake. Do të profesionistit mbrojtës. Zoti Imami, ju falenderoj gjithsesi për pjesëmarrjen në këtë intervistë dhe shpresoj që me zhvillimin dinamik do rishihemi sërish. Një minutë, ju lutem. Nderuar teleshikues, pas kësaj interviste me ministrin e mbrojtjes zotin Arben Imami do të ndiqni një material tjetër. Është një intervistë që ne kemi marrë sot paradite në malin e Jushit, një prej zonave më të izoluara të komunës Bushatit, ku sot izolimi u bë më i thellë me kryetarin e komunës Bushatit, zotin Ze Fila, në cilin ai tregon se si është situata atje. Është një intervistë e marrë në kushte pak të vështira për arsye se rreshtet e sotme në atë fshatin e ri dhe malin e Jushit ishin shumë të forta dhe mbi të gjitha për arsye se kjo zonë kishte filluar të izolohej vetëm në 12 orët e fundit uji ishte rritur me 38 cm. Le të ndjekim këtë material filmik dhe rikthehemi sërish për të vazhduar me këtë emisionin që sikur se thash, po zhvillohet live në një nga rrugët më të bukura tregtare të Shqipërisë, një nga pedonalet më të bukura të Shqipërisë, në qytetin e Shkodrës, i cili është zemra e një zone të përmbytur prej rreth 10.000 hektarësh, një përmbytje që konsiderohet një nga 3 më të mëdhat në 100 vitet e fundit. Le të vazhdojmë me materialin filmik dhe rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Fshati i ri, fshati ose zona në të cilën ndodhemi është krejtësisht e pakalueshme në rrugë automobilistike. Rruga që shihet në të djathtën time
është një rrugë e piketuar nga ushtria në cilën kalon vetëm një mjet, pra vetëm një makinë e rëndë ushtrisë nga 7 makinat tonazhit lartë që disponon ushtria në këtë zonë. Pra vetëm njëra prej tyre arrin, ajo më e madhja, arrin të komunikojë nga qendra ose nga pjesa më periferike ku ndodhet për zona e përmbytjes në qendrën e fshatit të ri këtu. Ndërkohë zona është e gjitha e përmbytur, një pjesë e madhe e familjarëve ndodhen në shtëpitë e tyre në katët e sipërme dhe siç mund të shihni edhe nga pamja mbrapa, katët e para kanë filluar të përmbyten ose një pjesë janë përmbytur krejtësisht. Jam së bashku me kryetarin e komunës Bushatit, zoti Zef Hila, i cili po ndjek vazhdimisht në këto 10 ditë situatën. Zoti Hila, ku ndodhemi eksaktësisht dhe cilat janë fshatrat rreth rrotull përmbytur? Siç e shikoni edhe ju vetë, në komunën e Bushatit në këtë moment janë 3 fshatra plotësisht të përmbytur. Pra, fshati i Malit Jushit, fshati i Ri dhe fshati i Hotën. Në këtë moment janë mbi 200 familje që janë komplet banesat e tyre të përmbytura. 200 familje të përmbytura, janë njerëzit ndodhen në shtëpi apo janë evakuar? Unë gjej rastin sinqerisht t'i falenderoj këto banorë për mirëkuptimin që kanë patur vazhdimisht dhe të gjithë janë evakuar tek të afërmit e tyre. Komuna ka vënë në dispozicion të gjitha objektet që kanë qenë. Gjithashtu në fshatin Barbullush është dhe një qendër sociale që është vënë në dispozicion për këto banorë. A është e vërtet që niveli i ujit është rritur me 30 cm nga dje? Është masa e vërtet mbi 30 cm dhe fatkeqësisht vazhdon prapë të rritet. Pjesa më e madhe e familjarëve janë të evakuar apo ka akoma njerëz që qëndrojnë për shtëpitë e tyre? Deri në këtë moment që ne flasim, pjesa më e madhe janë të evakuar ato që paraqesin rrezik në godinat e tyre. Unë gjej rastin ndonjëherë, siç e thash pak dhe më përpara, sepse vlerësimi i qeverisë shqiptare ka qenë maksimalisht. Tu prej 2 ditësh ndodhet zoti Oldashi, që ka bërë maksimumin e mundshëm duke të hekur dhe ndihma dhe nga zona e Firit dhe Lushnjës. Si i furnizoni ata që kanë mbetur për shtëpi? Ju, siç e shikoni edhe ju vetë, mjetet e ushtrisë, mjetet lundruse, po bajnë të mundur furnizimin e çdo banese që ndodhet e mbytur. Po mund të furnizohet çdo familje në çdo shtëpi me këto distanca që janë? Unë për të jam shumë i sigurt në këtë që them që çdo familje është pajisur me paketa ushqimore. Është pajisur me paketa ushqimore, po a mund të vazhdojnë të qëndrojnë për shtëpi apo duhet të evakuohen? Jo, ato duhet të evakuohen, do në gjej rastin që t'ju bëj thirrje edhe në këtë moment që çdo familje duhet të evakuohet sepse niveli i ujit gjithmonë është në rritje. Zoti Hila, sa parashikohet, çfarë përmbytje ka, pra sa është sipërfaqja e përmbytur? Deri në këtë moment që flasim në komunën e Bushatit janë rreth 3000 hektar të përmbytura. Por a mendoni që përmbytja do vi duke u zgjeruar? Unë mendoj që përmbytja deri në këto momente sipas sheve paraqitet tepër vështirë. Ju faleminderit. E pra ndërkohë që emisioni kishte filluar, një zonjë nga qyteti i Shkodrës ka sjell 2 fotografi për të cilat unë deklarova pak më parë, janë shumë interesante, janë 2 kartolina, është kjo rrugë, pra një prej rrugëve qendrore të Shkodrës në vitin 1922, është përmbytja e vitit 1922 në qytetin e Shkodrës, siç e shihni uji është rreth 60 cm dhe kjo është fotografia e dytë, por tashmë e ndryshme, është bora në Shkodër, po në këto përmasa. Por përmbytja e parë, pra ajo më e madhja që njihet në qytetin e Shkodrës, është kjo fotografi e vitit 1922. Falenderoj këtë zonjë që ka dalë nga shtëpia me këtë ditë të ftohtë e me këtë mbrëmje të ftohtë dhe me shi për të sjellë këto 2 fotografi që dëshmojnë atë që thash pak më parë. Viti 1922 ka qenë përmbytja më e madhe në qytet, viti 1963 njihet si përmbytja më e madhe në periferitë e qytetit, duke shëtitur, pra duke inspektuar ose duke parë përmbytjen në komunën e Bushatit. Ne takuam sot një burr i cili dëshmonte, i cili ka humbur të afërmit e tij në përmbytjen e vitit 1963. Djemtë e tij të Xhajës, ai quhet Tom Kola dhe ka dëshmuar se si e mban mend ai përmbytjen e vitit 1963 në komunën e Bushatit, por dhe në Shkodër, sikur se thash. Kjo fotografi, po insistoj edhe një herë ta shihni, është e vitit 1922 përmbytja e qytetit, por gjithsesi le të ndjekim intervistën që sikur se thash na dha sot një banor i Bushatit quajtur Tom Kola, i cili dëshmonte për përmbytjen e vitit 1963. Le ta shohim. Si quhesh? Tom Kola. Tom Kola, je këtu banor i fshatit të ri? Po dhe gjyshi babë s'ka linë këto. Nuk jam i fshatit të ri, po i Mali Jushi. I Malit Jushit. A keni pa përmbytje si kjo? Po. Kur ka qenë? 63-shin mos gaboj? Me 13 janar të 63-shit. Ka qenë po këtë nivel apo ka qenë më e madhe? Ja, më e madhe. Ka qenë më e madhe. Më e madhe.
Po përmbytje tjera vit pas viti, ka pasur? Faktikisht për qysh në 63-shin kjo është e kënej, është përmbytja më e madhe ashtë sot. Po gjatë viteve tjera ka përmbytje më të vogla? Më të vogla. Po, a keni, më thonë që në vitin 1963 ka pasur dhe viktima? Është e vërtet që me 13 janar 63-shit që u mëtën do shok tanë familjet atje ku janë të shpijet atje në kryet livadit, që ka zona krye livadit, që u la kushtrimi dhe jemi qua me i pështua të familje. Dhe kemi pështua të familje dhe kemi stërua këto në malin tonë këto, edhe të këthyë djelë të aqës me lonër marë në shpi, rok thrani, pal thrani, dhe kojshia Marashmarku kanë hum jetën, po një këtë vend. Po aktualisht si komunikoni me familjet që janë të izoluara? Tani veçëm me celular. Vetëm me celular? Me celular. Po me varkat funksionon? Ata kërkojnë, por ato i kemë faktikisht të magut, sepse këto nuk punojnë, dom varkat me motor që i japin fuqi. Përse nuk punojnë? Nuk punojnë se nuk lesuhia. Që jeni detyruar me varka me lopata? I dom me motor. Ju familjen ku e keni? Unë e kam këto familjen. E keni të sigurt? Unë e kam familjen sigurt, po jem të një mua shok tanë për me uqua ushqimin, bokën. Duan televizin apo nuk duan televizin nga? Faktikisht me sot e marafan, ndoshta ka mundësi edhe të kërkojnë në një lëvizje, por deri tash lëvizje me familje këto në mal jushit jo. Për ka ardhë nga trushi poshtër këto që kemë stërhuat. Po me baktin që keni bërë? Me baktin i kemë stërhuat dhe tjerë. Kemë stërhuat trushin e poshtër që janë përmjëtën edhe kush ka kërku. Ku i keni stërhu? Në tek shtëpiat tona. Po për ushqim? Për ushqim na ka furnizua falënderoj komunën, qeverinë, se na janë gjithë deri tash prezent. Keni vendos të rrini akoma apo doni të evakuar? Jo, me këtë njim që ashtu në lanë, ne herë nga njerëzit, deri sot janë të pështu. Po niveli po rritet shumë, shef, këtu kur erdhem ne, kjo vark ishte në thatësirë, shife, po rritet nga minutë në minutë. E shoh se 30 cm, 35 cm, ashtë rritë që është mëram ujtë këto. Po mund të vazhdoj të rritet, vazhdoni të rrini? Në gjo, kërkesa është, edhe kërkesin që është të kemë lundrim, me amator të furnizojmë poplin, për blegëtorin, për njerëzimin, për tana. A ka pleqe dhe fëmijë që mund të kenë nevojë dhe për ndihmë shëndetësore? Tashti ne pa me një rast sot që ishte edhe ministri Zoti Sokol, kryetari komunës, pa me një e shoqja Gjanis që mu, e falenderojmë gjithë, u lëshuan tanë, e morë me erdhe helikopteri, dhe në mori, dhe në qoj për t'i pështoj jetën. Faleminderit. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë pas kësaj interviste të realizuar sot paradite në një dëshmi për përmbytjen e vitit 1963. Jam së bashku me kryetarin e Komitetit të Emergjencës, zotin Lulzim Basha. Zoti Basha, mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur. Dukeni ju që keni punuar në Kosovë, jeni më të përgatitur fizikisht për të përballuar të ftoftin. Si po shkon operacioni aktualisht? Operacioni po ecën jashtëzakonisht mirë. Objektivi numër 1 i operacionit deri tani është plotësisht i realizuar, asnjë jetë e humbur. Objektivi bashkësor masiv evakuimi. Por ju keni lejuar ende njerëz cilët nuk janë evakuar dhe kërcënohen nga niveli i ujit që po rritet. Ne s'kemi lejuar asnjë person, por nuk mund të detyrojmë popullsinë që refuzon evakuimin. Edhe në ato vende ku rrezikohet jeta e tyre? Në çdo vend, në ato ku rrezikohet aktualisht apo në ato që rrezikohet potencialisht, ne kërkojmë evakuim të menjëhershëm, e përsërisim të thirrjen në çdo moment, e përsërisim tani dhe forcat tona kanë bërë evakuimin sipas çdo nevoje dhe janë të gatshme të evakuojnë të gjithë popullsinë sipas gatishmërisë tyre. Në rast se situata përkeqësohet, si mund të evakuoni ju me varka? Në kohë që se keni bërë në momentet që mund të evakuojnë rrugë toksore. Ne kemi të gjitha kapacitetet e nevojshme për të evakuuar gjithë popullsinë që është në rrezik aktual dhe potencial. Me ç'bazë? Me gjitha masat, me rrugë toksore, me rrugë ujore dhe me rrugë ajrore. Situata aktualisht në këtë sipërfaqe për mbi 10.000 hektarë është të përmbytura. Është duke pasur ishuj më të mëdhej të izoluar apo është komunikimi është më i mirë? Situata është dinamike. Dje në komunën Dajç,
rrugët toksore kanë qenë më të kalueshme, sot janë më të pakalueshme. Po kështu dhe në periferit Bushatit, ku sot ishte thuajse e pamundur. Bushati sot ka një situatë më të rënduar pasi uji vazhdon të rritet në nivelet atje dhe krijon një problematikë më të madhe. Dinamika ndryshon nga dita në ditë. Sot për shembull komuna Daç ka qenë përsëri izoluar, rruga toksore ka qenë e vështirë thuajse. Pra numri i njerëzve të izoluar, po vjen duke u rritur apo duke u zvogluar? Popullsia në zonën e përmbytjes vjen duke u zvogluar gradualisht për shkak të rritjes numrit të evakuuarve jashtë zonës përmbytjes ose në pikat e larta. Këta të evakuuar, zoti Basha, pse nuk pranojnë të shkojnë në vendet që keni caktuar ju, po largohen për shtëpitë e personave të tjerë? Rreth parë duhet të theksoj që ne nuk kemi asnjë tolerancë për personat që nuk pranojnë evakuimin. Natyrisht që ne nuk mund të detyrojmë, nuk kemi as mundësitë fizike të detyrojmë të largohen me forcë, por ne ju përsërisim thirrjen më urgjente, më të drejtë për drejtë, por në të njëjtën kohë dhe lutjen tonë që të pranojnë evakuimin. Arsyet që na japën për mos evakuim variojnë. Një pjesë e madhe e personave janë kryefamiljar apo meshkuj në gjendje të mirë fizike, të cilët refuzojnë evakuimin sepse konsiderojnë se situatën mund ta përballojnë me ndihmën tonë, por dhe me përvojën e tyre. Zoti Basha, gjithsesi ka mjaft pretendime që ndihmat nuk po shkojnë as në vendin e duhur, as në kohën e duhur, as në sasinë e duhur. Absolutisht nuk ka asnjë pretendim të tillë nga popullsia. Ka pretendim publik. Nuk ka asnjë pretendim të tillë, nuk merrem me opozitën, kjo nuk është një. Ju jeni detyruar të merreni me çdo akuzë. Unë merrem me emergjencën dhe opozita faktikisht ka zgjedhur ta instrumentalizojë këtë politikisht. Unë do t'jap përgjigje për mënyrën si është organizuar operacioni. Është një operacion kompleks, i cili ka synim. Ju dëgjuat një person përpara jush pak minuta më parë që tha nuk kemi numrin e nevojshëm të varkave për të kryer evakuime dhe shpërndarje ndihmash. Personi që e tha këtë ishte një qytetar, ndërsa unë mund t'ju them se ajo zonë, si çdo zonë tjetër, ka të gjithë mjetet e nevojshme në dispozicion për evakuim. Shpërndarja e ndihmave është çështje tjetër. Ne shpërndajmë ndihmat në zonat e përqendruara dhe ja japim ato pushtetit lokal i cili administron ato nëpërmjet kryepleqjve. Natyrisht në një zonë tillë të përmbytur nuk mund pretendohet që forcat ushtarake apo policore të kthehen në një shërbim korrieri postar dhe të çojnë paketat në çdo shtëpi. Prandaj kemi kërkuar prej një jave, atëherë kur hyeshte me makinë apo dhe në këmbë këto zona dhe i kemi shëtitur në këmbë, i ka shëtitur kryetari i qeverisë, i ka shëtitur kryetari i kuvendit, kanë qenë aty, kanë bërë thirrje personave të evakuuar. E rëndësishme është kjo. Operacionet po ecin me efikasitet plot. Sot, jo vetëm që s'kemi humbur asnjë jetë njerëzore, deri sot s'kemi humbur as jetën e një lopi të vetme. Jo, zoti Basha, kjo s'është vërtet, sepse ka pasur bagti që janë parë dhe filmuar të mbytura. Asnjë lopë vetme nuk raportohet e mbytur, ndërkohë që kemi pasur një numër jashtëzakonisht të vogël baktish të tjera. Kjo nuk është thelbi i çështjes. Thelbi i çështjes është që ne deri sot sukses quajmë mos humbin asnjë jetë njerëzore dhe ky është një sukses i pa negociueshëm, objektiv cili ne do të vazhdojmë ta ruajmë, shpresoj edhe në ditët që vijnë. Cila është po? Operacionet. Bëhet fjalë për disa operacione. I pari është evakuimi. Si ndodh evakuimi? Ka dy dhoma operacionale të integruara në një. Dhoma operacionale e forcave të armatosura, dhoma operacionale e policisë. Të dyja ndërlidhen në kohë reale me kryetarët e komunave, me kryepleq dhe me qytetarët kur shkojnë ndihmën. Kohë reale me celular. Me çfarë tjetër? Sigurisht që lidhen me celular, marrin kërkesat dhe sipas kërkesave veprojnë. Në të njëjtën kohë forcat ndodhen në terren dhe evakuojnë rast pas rasti sipas përgjigjes që i bën banori apo sipas kërkesës që i bën banori. Ky është një operacion. Operacioni i dytë që ndodh është ai shpërndarjes së ndihmave. Ky operacion bazohet në plane që përgatiten natë për natë sipas nevojave dhe ekzekutohen të nesërmen me rrugë toksore, ujore dhe ajrore. Në këtë operacion ndihmash, shpërndarjes ndihmash, ne kemi rritur sasinë e ndihmave që çojmë pranë çdo komune progresivisht nga dita në ditë dhe nesër do të arrijmë pikun me ndihmën e dy transporterëve të rënd. Operacioni i tretë, po kështu i rëndësishëm, është operacioni që ka të bëjë me argjenaturat. Argjenaturat mbrojtëse primare, të cilat bëjnë të mundur zvoglimin e ujit në fshatrat që mbrojnë, janë dëmtuar në vende të ndryshme dhe kjo kërkon dërgim materiali, thas, zhavor, dërgim forcas ushtarake për të mbushur dhe rekonacion të vazhdueshëm pasi dinamika ndryshon. Nëse uji rritet në një pjesë dhe zvoglohet në një pjesë tjetër, presioni në argjenaturën ndryshon dhe ne e ndjekim këtë moment në një zonë prej 10.000 hektarësh mbrojmë argjenaturat primare. Pjesë e këtyre operacioneve është dhe mbrojtja e infrastrukturës sekondare, po kaq e rëndësishme në stacionet e ujit, në stacionet e pompave. Sot keni një në stacion. Po do t'ju tregoj në stacionet e Trushit pak më pak tashini uji është 8 metra mbi nivelin në stacionit, zoti Basha. Natyrisht kjo nuk do të thotë që ne mund mbrojmë çdo stacion. Do t'ju tregoj sepse na kanë mbritur me një pamje të rrallë për ta parë. Po. Çdo thotë asgjë. Kemi në stacion pompash që mbrojnë me 8 metra diferencë, pra kemi afro një mur prej 13 metrash thas që mbrojnë në stacionin. Pra kemi një umori komplekse operacionesh. Evakuim, ndihmë ushqimore, mbrojtje infrastrukture dhe e gjitha kjo deri sot ka bërë të mundur që ne mos kemi asnjë humbje jetë njerëzore dhe të përgjigjemi situatës. Sa i thellë është uji në pjesët më problematike? Varion. Mund shkoj në thellësia më e madhe? Thellësia më e madhe në pjesët jashtë argjenaturës arrin edhe mbi 2 metra. Mbi 2 metra ujë përmbytje. Zoti Basha, cila është pjesa më problematike? Dajçi është komuna më e goditur, është goditur e para.
është pjesë më të madhe në ujë, ka 3 ishuj, nëse mund të quhet këtu ku është evakuuar popullsia lokale, dhe ka një numër të madh banesash tjera me nga një apo më shumë kryefamiljar, të cilat gjenden në ujë, si dhe një numër banesash të cilat nuk janë në ujë, por që mbrohen me anë të argjinaturave. Zoti Basha, kam të 2 pyetje të fundit që nuk lidhen direkt me ju, por janë pyetje politike për cilat ju si ministri i kësaj qeverie mund të bani përgjegjësi. Sa e vërtetë është që ka përgjegjësi qeveria në këtë përmbytje duke mbajtur kuotat e larta të liçenit të Fierzës dhe duke, pas kena rreth materiale, dhe duke tentuar të mbaj ujë për të shitur energji? Absolutisht e pavërtet. Si absolutisht e pavërtet? Jo, them unë. Por do të më jepni 2 minuta kohë. Po. Ky është alarmi ndërkombëtar i qendrës ndërkombëtare të përmbytjeve që jepet për përmbytjen shqiptare. Global Risk Alert. Po, Green Flood Alert in Albania. E konsideron atë si një përmbytje si një ngjarje ekstreme me një mundësi ndodhje më shumë se 100 vjet. E keni këtu të shkruar. Shkaku kryesor është shirat e rënda. Domethënë rreshtet e rënda. E ka vendosur si Green për një arsye të thjeshtë. Me këtë lloj përmbytje, parashikimi do të ishte portokalli ose i kuq. Mos humbi asnjë jetë njerëzore dhe mos zhvendosja më shumë se 800 personave e klasifikon atë si një green alert apo si një alarm të gjelbër, pra është pikërisht eficienca me cilën ne jemi përgjigjur që nuk e kanë lënë atë të përshkallëzoj. Ngjarja natyrale është e përmasave shekullore. Ka ndodhur një herë në shekull ose ndodh jo më shumë se sa një herë në shekull. Tani shikoni diçka tjetër që është përsëri material nga ky website, pra jo nga burimet të tjera, të cilat mund të diskutohen. Shikoni këtë. Ti drejtoj te kamerës? Po, e fikson vetë kamera. Po. Kjo është kryeqendra e përmbytjes, Shkodra, zona e Shkodrës. Ka 3 epiqendra. Sa e keni ndihmuar këtë përmbytje ju duke hapur digat e hidrocentralit, zoti Basha, që i keni ruajtur në nivele më të larta? Digat e hidrocentraleve, absolutisht kjo është e pavërtet. Këtu kam shifrat e protokollet, po më lejoni një moment të shpjegoj këtë, sepse kjo është ndërlidhur me atë që do të shpjegoj. Shikoni rrethin e dytë. Rrethi i dytë përfshin Bajram Cukrin, por jo Kuksin. Çfarë do thotë kjo? Kjo lidhet me regjimin e Komanit, i cili furnizohet drejt për drejt nga Alpet e Shqipërisë, nga Valbona dhe nga lume të tjerë. Tani shikoni materialin sa i përket protokollit rregullores të famshme të vitit 1988 dhe mënyrës se si është zbatuar kjo rregullore. Rregulloria thot në faqen 2.4 niveli normal i liçenit për periudhën 1 prill 1 tetor është në kuotën 295 metër absolute, 296 relative. Për periudhën 1 tetor 1 mars, që është periudha ku ndodhemi ne tani, niveli normal parashikohet në kuotën 289 metra absolute, 290 metra relative. E qartë kjo shifër, tani shikoni regjimin për periudhën nëntor-dhjetor. Dhe cili ka qenë? Jo, dhe japon. Periudha nëntorit, kuota e Fierzës. Data 1 nëntor, kuota e Fierzës 282. Data 30 nëntor, kuota 285. Kalojmë në dhjetor. Zoti Basha, gjithsesi po të ishin hapur, portat e diga, absolutisht po të ishin hapur përpara. Unë ju lejo sa doni, po të ishin hapur përpara. I cili është zbatuar në mënyrë të përpikt. Ja ku e keni protokollin. Me datën 22 dhjetor, me 22 dhjetor, kuota 285. Jemi akoma 5 metra poshtë kuotës rregullores. Me datën 27 dhjetor, kuota 290. Me 27 është mbledhur komiteti, ashtu siç e parashikon rregulloria dhe janë hapur portat siç e kërkonte rregulloria më njëherë pas kësaj. Po të ishte pasur një shkarkim të gradual dhe më parë. Siç e shikoni zoti Fevziu, shkarkimi fillon në kuotën 290 dhe ka filluar në kuotën 290. Nuk mund të fillojë më përpara. Nëse do të fillonte më përpara, këta zotrinë që akuzojnë sot mund të akuzonin për shpërdorim. Është e qartë që rregulloria ka parashikuar që nën kuotën 290 në periudhën tetor-mars shkarkim nuk ka. Shkarkimi fillon pas konstatimit kuotën 290. Digat nuk kanë përmbytur Shkodrën, digat e kanë mbrojtur Shkodrën. Si e kanë mbrojtur Shkodrën? Ju sapo treguat një fotografi të Marubit. Po. Un kam dëshmitar, po jo foton me vete, të përmbytjes në pjacë të Marubit në vitin 1922 ku keni persona me varka në pjacë. Digat e kanë mbrojtur Shkodrën, nuk e kanë përmbytur Shkodrën. Po mos ishte për digat, sot ne nuk do të ishim para një katastrofe, sot do të ishim në mes të një katastrofe me zotin Arut kushtetisë sa viktima. Zoti Basha, cila është përgjegjësia e qeverisë gjithsesi? Se ndonë pa përgjegjësi fare. Përgjegjësia e qeverisë, natyrisht qeveria nuk mund të jetë përgjegjëse për kohën, nuk mund të jetë përgjegjëse për rreshtet, siç ju thash, siç e ka parashikuar edhe Green Alert, ky është një kalamitet
natyral që ndodh më pak se një herë në 100 vjet, që është shkaktuar tërësisht nga shirat e rënd dhe ku sistemi digave dhe mënyra si janë menaxhuar digat, zoti Fevziu, tjetë qartë për kudo, është e vetmja arsye sepse Shkodra ka shpëtuar nga një katastrofë me potencial humbje jetësh pa një njerëz si ka ndodhur. Përgjegjësia për mos humbjen e asnjë jete njerëzore, përgjegjësia për ekzekutimin e operacioneve të evakuimit, përgjegjësia që për një javë 10.000 hektar ndodhen në ujë, por asnjë jetë njerëzore nuk është humbur. Dhe një operacion ekzekutohet me përpikmëri ditë për ditë, duke evakuuar popullsinë, duke mbushur, përgjegjësia për këtë është e organizimit eficient. Kur do stabilizohet situata? Kjo varet nga rreshtet, ne natyrisht jemi këtu për t'ju përgjigjur popullsisë në vazhdim, unë përsëris thirrjen për evakuim, por në njëjtën kohë garantoj me përgjegjësi të plotë që ky operacion masiv i qeverisë shqiptare, më i madh i ndërmarrë ndonjëherë në historinë moderne, do të vazhdojë me eficiencë plot. Faleminderit zoti Basha. Faleminderit ju. Atëherë të nderuar teleshikues, kalojmë një moment në spotet publicitare, rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë nga Shkodra, nga një prej rrugëve më të bukura të Shkodrës, në cilin ne do të ndjekur një emision për emergjencën e përmbytjeve dhe situatën aktualisht. Filluan spotet, vazhdo. Hajde, rregull fare. E po s'ka rëndësi. Me kololdashin? Tani me kololdashin. Ja mund të vazhdojmë me atë, mirë, sokoldashin, po. Pastaj kemi sokol Ramadanin. Po, pastaj ke rulin. Pastaj kam rulin. Pastaj kam spotet. Petrit Vasili ku është? Është në kafe. E bë mirë, atëherë ta nxjerr përpara edhe Petrit Vasilin. Sa përpara? A? Petrit Vasili është. Petrit I cili i takon kryqit kuq të do të thënë agjencioni për ky Agencja za zaštitu i spašavanja. Zaštita i spašavanje u zavodi. Agencija za Agencja za zaštitu. Hvala. Dvala. Hvala. Dvala. Hvala. Dvala. Hvala. Hvala. Agencja za zaštitu. Hvala. Do të thënë, kështu të quhet atje.
Jemi kthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë nga qyteti i Shkodrës në këtë emision opinion të zhvendosur në një nga rrugët më të bukura tregtare të Shqipërisë, në një pedonale të restauruar në qytetin e Shkodrës. Në pjesën e parë ju keni ndjekur një seri materialesh të përgatitura sot paradite nga stafi i emisionit Opinion në zonat e përmbytura, 2 intervista drejt për drejta me antarë të shtabit Emergjencës që kanë ardhur këtu në këtë studio të improvizuar. Është bie shi ose breron shi që prej 12 orësh që u ndodhem në Shkodër në mënyrë pa pushim dhe është shumë e vështirë të realizohet emisioni, gjithsesi ne do të vijojmë më tej. Sot paradite dhe së bashku me mua dhe me stafin e emisionit Opinion ka qenë dhe gazetari i njohur i Kosovës, zoti Baton Axhiu, drejtuesi i emisionit Studio B në Kosovë, emision dhe ky Opinion që po transmetohet aktualisht në TV Klan Kosova. Baton Axhiu dhe unë kemi intervistuar Ministrin e Punëve Publike, Transportit dhe Telekomunikacioneve, zotin Sokol Oldashi, që e gjetëm në komunën e Bushatit në një moment evakuimi. Ishte komuna e vetë në ato momente që po kryente operacione evakuimi. Le ta ndjekim këtë intervistë zhvilluar sot rreth orës 15 në komunën e Bushatit. Mali i Jushit, fshati i ri janë 2 zonat ku ka filluar evakuimet më të mëdha ose ku janë organizuar evakuimet më të mëdha sot. Ka pasur pak më parë një evakuim me helikopter për një grua që kishte nevojë për një ndihmë shëndetësore, ndërkohë që u ndodhem së bashku me kolegun Baton Axhiu të Klan Kosovës, me Ministrin e Punëve Publike, Transportit dhe Telekomunikacioneve, zotin Sokol Oldashi, i cili po merret me evakuimet në këtë zonë. Zoti Oldashi, këtu po evakuohet sot? Kjo është zona kryesore? Kjo është një nga pikat më të komplikuara sot, sepse ka pasur një rritje të nivelit ujit nga dita e djeshme për shkak se duke qenë pikë fundore dhe zonë depresive nga ana e terrenit, mbledh gjithë ujërat, po themi të zonës përreth. Pra ka një rritje të nivelit që ka bërë pak të vështirë situatën. Megjithatë, gjatë ditës sot ne kemi arritur shpërndaj paketa ushqimore për gjithë familjet e malit. A ka familjet izoluara? Familjet izoluara do të thoya ka shtëpitë izoluara, por familjet janë të rrequr, ka individ që kanë mbetur brenda shtëpive në katët e dyta. Si komunikohet me ta? Komunikohet me anë të lundrave, kemi siguruar ushqimin, ju kemi siguruar dhe ushqim për baktit. Unë do doja të falenderoj në veçantëri ata që kanë ardhur nga Lushja, nga Fieri, nga Kavaja për të kontribuar me ushqimin për Blegtorin, sepse duke qenë se është gjithçka në ujë. Po duket sikur numri i varkave është shumë i vogël. Shoh vetëm një vark mbas shpinës tonë, dhe më thonë që varkat me motor nuk lundrojnë dot në këtë zonë. Numri i varkave nuk është i vogël, janë shumë varka të shpërndara nëpër të gjithë zonën, që lundrojnë nëpër oborret e shtëpive, ndërkohë që lundrimi me motor këtu është shumë i vështirë për shkak se terreni nuk është uniform dhe thellësia nuk është uniforme. Dhe për shkak të sendeve, të prurjeve që ka ujë, kallamishteve, drunjve, objekteve tjera që bëjnë shumë të vështirë lundrimi me motor. Sa veta janë këtu? Ja, sa veta ndodhen këtu në procesin e evakuimit? Sa personel? Janë 10 ushtarak, oficerët të policisë, shtabi i komunës i gjithë. Kryqi kuq i Maqedonisë, i cili pas ka ardhur në ndihmë. Kryqi kuq i Maqedonisë, kanë asistuar helikopterët italian, pra ka shumë. Banorët këtu në këtë zonë dinë saksisht se çka do të thënë përmbytja. Për arsye se me vite ka pas dhe 63-ën e ka pas kulmin ky fshat dhe thonë që ky nuk është maksimumi i ujit dhe dinë që të arrijnë në një nivel shumë më të lartë. Dhe nuk e shohin këta rrezikun për momentin. Si do bëni kur këta ngulin këmbë që mos dalin nga këtu? Ne shpresojmë që nuk do të arrijmë në maksimumet, sepse momentalisht karkimet e drinit janë ulur në 1500 metër kub dhe pritet zbresën 1200. Ndërkohë që ajo që na pengon sot dhe që vështirëson situatën, veçanërisht në komunën e Bushatit, është fakti që buna nuk shkarkon për shkak të baticës detare, e cila pritet të kthej në të kundërt, pra të kthej në zbaticë rreth orës 2 të natës së sotme. Gjë që do të thotë që aftësia shkarkuese e bunës do të rritet dhe nesër pritet të ketë një përmirësim të situatës. Po a do ketë që po e bën gjitha matit batimetrike për të bërë disa ndërhyrje emergjente në kryqëndërtin e bunës për të rritur aftësinë shkarkuese të lumit. Ky fshat këtu, i cili këto shtëpitë këtu për rreth në secilën prej tyre ka nga 30 antar të familjes dhe sikur nuk dëshirojnë të ikin këtu. Janë siguruar gjithë me ushqime dhe me gjëra? Janë siguruar gjithë me ushqime. Ne kemi shpërndarë para 2 orësh disa tonelata me ushqime për të gjitha familjet me listë. Kemi shpërndarë, ju thashë, vetëm ushqime për njerëzit, por kemi shpërndarë ushqime edhe për gjënë e gjallë. Pra nga pikpamja e sigurisë ushqimore nuk ka asnjë rrezik të vetëm. Sigurisht që ne i ftojmë të evakuohen, kemi krijuar gjitha kushtet në Shkodër
të hotelerisë, por në qoftë se do të ketë familje që do duan të rinë banesat e tyre, do të marrim gjitha masat që atyre të mos e mungojnë asgjë. Limitin e rrezikueshmërisë dhe nuk do i pyesni banorët për arsye se ata insistojnë të çndrojnë. Kur do jetë momenti? Njeriu është para së gjithçka. Kur do jetë momenti që do t'i evakuoni forcërisht një farë? Forcërisht. Në momentin e parë do të ketë kërcënim për jetën. Ç'do të thonë kërcënim për jetën? Kërcënim për jetën do të thotë është 1 metër e gjysmë thellësi uji. Për jetën do të thotë që në atë banesën atje nuk mund të lejosh me banorë, dhe ne i kemi hequr banorët atje, sepse ajo është në mes të ujit. Po banesa mas shpinës tuaj ku uji po ngjitet në katin e dytë kishte njerëz. Aty ka njerëz do të po jemi duke nxjerr 5 minuta më parë ne kemi dërguar lundën atje për të marrë banorët e fundit që kanë mbetur. Nuk janë të gjithë familja, ka ikur pjesa më e madhe, ka mbetur 1 ose 2 individ në katet e dyta, por edhe ata do t'i heqim. Ata që po insistojnë këta që fëmijët dhe gratë kryesisht janë të rrequr, por këta të rriturit mbeten në këtë pjesë, a mendoni që mund të shkoj uji dhe të rrezikojë ata atje? Jo, nuk ka shans. Se këta po thonë që në vitin 63 ka ardhur niveli i ujit deri tek kjo pikë, deri në 1 metër e gjysmë ka ky moment. Nuk ka shanse që uji të shkojë në ato nivele, sepse ju thash që shkarkimet janë ulur, pra situata do të ishte duke u përmirësuar, për më tepër që Po nuk u përmirësua. Po do të përmirësohet sepse janë ulur shkarkimet. Situata e kaskadës është e mirë, është krijuar një rezervë që lejon manovrimin më të mirë të Po Kiri dhe një pjesë e Drinit janë plot pavarësisht se Jo, Drini ka më pak ujë se çka pasur 2 ditë më parë. Mirë, zoti Jollashi, ne obod në një fshat i cili është afër këtu, trupat mbrojtësit Kosovës kanë ardhur për ndihmë. Kanë ardhur edhe policia e Gjakovës. Çka i ndihmojnë këtij regioni ata? Unë nuk di të them konkretisht operacione duke u zhvilluar në botë, sepse ne kemi bërë ndarje të detyrave se cili ka marrë komunën në përgjegjësi, po themi edhe puna ime ka qenë e përqendruar në bushat, po besoj që duhet jetë e njëjta punë që bëhet edhe këtu, pra paketa ushqimore, paketa ushqime për baktin, evakuime, procesi është i njëjtë kudo, qoftë në malin e Jushit, qoftë më botë. Problemi që shkakton përmbytja janë pak a shumë njëjta, edhe zonat janë pak a shumë njëjta, pra zona fushe. Kjo mendoni se është zona më e rrezikuar tash për tash? Jo, kjo sot është zona që është komplikuar më shumë, se të situata këtu ka qenë krejt ndryshe, nuk ka qenë ky nivel uji është rritur rreth 30 cm nga dje sot dhe shpresoj që do të filloj tani të marrë drejtimin e kundërt. Jo, megjithëse kushtet klimatike janë këto që shikojmë, pra rreshtë dendura, dhe pritet deri të prandë të ketë, të cilat nuk janë ndërprerë asnjë sekondë vetëm, gjë që komplikon. Ajo që megjithatë edhe për shikuesit e Kosovës, buna ku kanë qenë shtëpit ose restoranet në atë pjesë e Malit Zi. Pjesë e Malit Zi lundrojnë në përdetin Adriatik. A mendoni që kjo do ta rrezikon dhe buna nuk do të ndalet dhe do të rrit nivelin e ujit edhe këndej? Si është? Buna ndikohet shumë nga gjendja e detit. Deti parmbrëm ka pasur forcën 9 ballë dhe për më tepër ka qenë në batic gjatë 48 orëve të fundit. Gjë që ka bërë që buna të mos shkarkojë dhe të vazhdojë të fryhet. Ju thash që në orën 2 të natës sotme ciklet e baticave kthehen në kundër, pra fillon zbatica, gjë që do të thotë që ulet niveli i detit dhe do të fillojë vërtetisht edhe shkarkimi i bunës të rritet. Do flasim pas për sa helikopter dhe sa makina po merren me evakuimin, kështu që ju falenderoj. Faleminderit. Materiali që do ndiqni me njëherë në vazhdim është një material mjaft i rrallë, ai është shafruar nga një punonjës së stacionit pompimit në Trush, në një fshat komunës Velipojës, ku një stacion pompimi që jep ujë 11 fshatrave, ku një personel i këtij stacioni është duke punuar në një thellësi 8 metra në ujë. Është përforcuar stacioni me thas, me rër dhe me një argjinatur që nuk lejon pra kalimin e ujit ose mbytjen e këtij stacioni. Është një stacion që furnizon me ujë 11 fshatra, thash dhe njerë filmimet janë bërë me celular dhe mjete amatore, jo me një kamerë profesioniste, por janë breslënse. Le ta ndjekim për ta parë se ç'po ndodh realisht atje.
E pra punonjësit e stacionit pompimit Trushit kishin premtimin që nesër do të vizitohen nga autoritetet, shpresoj që një pjesë e antarëve të shtabit emergjencës ndodhen këtu, do të shkojnë të vëzhgojnë këtë stacion ku punohet 8 metra në nivelin e ujit dhe ku jepet nga edhe që është një stacion i cili një pompe cila i jep ujë 11 fshatrave. Ndërkohë kam pritur Ministri i Shëndetësisë zoti Petrit Vasili, mirëmbrëmje që keni ardhur zoti Vasili. Si është situata në përgjithësi, sepse ne pam sot një evakuim bërë me helikopter të një gruaje që kishte një shqetësim në zemër, aktualisht ka pasur probleme shëndetësore gjatë evakuimeve? Probleme shëndetësore gjatë evakuimeve nuk ka pasur probleme të veçanta. Ne kemi adaptuar një skemë shumë praktike sipas situata, sepse ju kuptoni që në disa raste ka pasur probleme që strukturat tona shëndetësore në një rast janë përmbytur dhe ne kemi adaptuar në ambiente private, ku i tërë personeli shërben 24 orë 24, duke siguruar që falë dhe policisë dhe forcave të Ministrisë Mbrojtjes transportimin kohë reale për ata që paraqisin rëndime. Pjesa tjetër e patologjisë zakonshme përballohet nga mjekët e familjes. Zoti Vasili, një njeri i cili ndodhet i izoluar aktualisht i rrethuar nga uji, si mund të komunikojnë në rast se do ketë emergjencë shëndetësore? Njerëzit në zonat cilat janë krejtësisht rrethuar nga uji është kërkuar evakuimi menjëhershëm i tyre. Në të gjitha rastet që ka mbetur në një qytetar, një banor i vetmuar, edhe atij është kërkuar me një sistem në mënyrë që të jetë në pikën ku mund të arrijë. Në rast se do ketë emergjencë, si zgjidhet? Në të gjitha rastet me marrjen e lajmit, gjithmonë ka një personel shëndetësor që në distancë ajrore është punë disa 10 metra në tokë thatë, kudo ku ka ambient të thatë, ne kemi mjekët apo infermierët tanë, dhe të cilët kanë gjithmonë kontakt me koordinatorin, ushtarak dhe policor që mbulon zonën. Dhe në çast arrihet transporti ose me ajër apo me ujë sipas rrethanave në cilat. Edhe në kushtet e errësirës dhe natën? Ka shërbim 24 orë 24. Pra ka shërbim 24 orë. Prej 10 ditësh. Deri këtë moment nuk ka pasur asnjë rast serioz? Asnjë rast serioz, një rast i sotëm që ishte ju keni përcjell vetë një transportim. Ka qenë një rast tjetër me një infarkt mjaft të rëndë miokardit, gjë që mund ndodhet në kohë të zakonshme. Megjithatë ai u trajtua, jeta i është shpëtuar, ndërkohë për trajtime më të specializuara i çuar në Tiranë dhe tash u informova që ka një gjendje qëndrueshme, pra ndihma shëndetësore është dhënë në maksimumin e kualitetit të saj dhe në kohën më të shpejtë mundshme. Bile është vendi për ta thënë, në disa raste është transportuar ndoshta edhe më shpejt se ç'kemi transportuar dhe në situatat reale, sepse dhe kuptohet. Trajtimet e atyre rasteve që mund të kenë të emergjencës bëhen në spitalin e Shkodrës apo transportohen në Tiranë? Në të gjitha rastet, spitali i Shkodrës ka një strukturë spitalore mjaft mirë dhe me specialistë mjaft mirë, spitali siç dihet është rikonstruktuar, ka një personel mjek infermier për 250 persona, të cilët janë gatishmëri 24 orë 24. Të gjitha rastet të cilat kalojnë kompetencë profesionale të spitalit të Shkodrës shumë të rënda, brenda jeni duke funksionuar vetëm me strukturën shëndetësore të Shkodrës apo keni sjellë dhe mjek nga mund të them dhe ky është vendi dhe pse mos ta themi për të lëvdyar që gjithë strukturat e Shkodrës, shërbimit primar dhe të parë, dhe aty spitalor kanë përballuar deri tash është një personel rreth 350 vet në totalin e tij që ka përballuar emergjencën i tëri me forcat e tij. Dhe është vendi për të thënë gjë tjetër, nga emergjencat e mëdha kombëtare që përballohet vetëm me personel shqiptar pa ndihmë dhe lokal. Dhe lokal pa ndihmë. Nuk kemi pasur ndihmë nga jashtë? Nuk kemi pasur personel mjekësor të kualifikuar nga jashtë as edhe një vet. Atëherë ju falenderoj zoti Vasili. Unë ju falenderoj juve. Nderuar teleshikues, do të vazhdoni të ndiqni më tej një intervistë marrë sot pak orë më parë me Sokol Ramadanin, me drejtuesin e hidrocentralit Vaudejes, i cili flet për nivelet e hidrocentralit dhe për sigurinë e digave aty. Le ta ndjekim. Zoti Ramadani, si është situata në Vaun e Dejes? Hidrocentrali Vaudesit, siç e dini, është i fundit i kaskadës së Drinit dhe është ai që elshon ujin. Është ai që ka menaxhu pjesën përfundimtare të shkarkimeve. Kuptohet që është një hidrocentral i rihabilituar mëris tash dhe është në të nivelit evropian si niveli i hidrocentralit. Sa janë prurjet aktualisht? Kanë rënë apo vazhdojnë me të njëjtin intensitet? Ja, prurjet kanë rënë, tash në drejtimin tonë vijnë pak a shumë në 1550 metër kub në sekond. Dhe sa lëshohen? Edhe të njëjtën gjë, domethënë po mundohemi të marrim të njëjtën nivel të kotës, që është 74-40 pak a shumë. A është menaxhuar siç duhet hapja e hidrocentralit dhe a keni ruajtur ju hapjen e saj pra të ujit për të siguruar më shumë energji? Ajo diskutohet, kjo nuk menaxhohet nga hidrocentrali, menaxhohet nga një grup ekspertësh sipër në. A keni zbatuar rregulloren? As vetë në diskutim që është zbatuar rregulloren 1 për 1. Si shpjegohet kjo përmbytje atëherë kaq e fortë? Nëse do bash një llogaritje se sa sasi ujit ka dalë në drejtim, do shihni si bashkë me prodhimin
është shkarkuar afërsisht 3 liçenet Vaudensit. Çfarë do të thotë menaxhim kur shkarkuan 3 liçene? Zoti Ramadani, po aktualisht, a janë digat, sidomos ajo e Vaudejës sigurta? As vetëm diskutim sepse digat janë me koeficientin nalt të sigurisë dhe unë nuk e kuptoj se çfarë do thotë a është diga në sigurt, sepse diga ka profesionalisht 5 porta, të cilat janë të ndërtuar në mënyrë të tillë që të shkarkojnë urat e tepërt dhe nuk kanë asnjë gjë lidhje me konstruktin ndërtimor të digës. Kur do të filloj të jetë ajo ujë që lëshohet më i vogël se sa ai që mbrin? Pra kur do të filloj të reduktohet? Si shihet, domethënë tash nivelet e prurjeve kanë rënë edhe besoj se shpejt mund të arrijmë që të zvogëlojmë sasi të mëdha shkarkimit. Si shpjegohet që uji zvogëlohet? Ju thoni 1500 metër kub në sekond, ndërkohë që ka qenë deri në 2000 ca metër kub në sekond dhe Shkodra vazhdon të përmbytet. Kjo nuk ka lidhje me ne, siç e shihni pellgu i Shkodrës që ka derdhje në bunë. Buna pak a shumë ka aftësi shkarkuese të 2400 metër kub në sekond. Dhe në të nuk është vetëm shkarkimet e hidrocentralit të Vaudensit, aty janë Gjadri, është Kirja, është Liçeni që ka gati 1000 sa metër kub në sekond kur është në nivelin maksimal. Pra të gjithë së bashku janë në grykën e beleve dhe nuk duron më, domethënë do të kthejnë mbrapsht, kuptohet. Sa mund zgjasë kjo situatë? Nga eksperjenca juaj? Nga eksperjenca jeme, domethënë unë siç e shoh, nëse do zvogëlohen shkarkimin dhe do pushojnë rreshtet, siç po shihni vazhdojnë rreshtet, besoj se shpejt do të stabilizohet situata. Faleminderit. Sot paradite, gjatë momenteve që ndodheshim në komunën e Bushatit, kolegu im Badon Axhiu zhvilloi një intervistë me një punonjës të shërbimeve të emergjencës civile të Maqedonisë që ndodhej në këtë fshat. Le ta ndjekim. Agencja za zaštitu i spašavanje. Устроимост сме дойдени ovdje. Oh. Da. A vi kako se zovete? Mite. Angelov Mite. Mite. Da. Çfarë po thot? Këtu jemi në, do me thënë, që nga dita e djeshme, kanë ardhur nga Strumica, i takojnë agjencionit për shpëtim, i cili i takojnë kryqit kuq të Maqedonisë, që kanë ardhur për të ndihmuar banorët e kësaj ane ku thuhet që janë më të rrezikuarit, por preferencat i kanë pas nga shtabi këtu në Shkodër dhe kanë treguar se ku duhet ndihma. Kjo është ajo që thot Mitre, i cili është nga Strumica. Agencija za zaštitu i spašavanje. Agencija za zaštitu i spašavanje. Do me thënë, agjencioni për shpëtimin e banorëve, do me thënë, kështu të quhet atje emergjencave. Thuaj ka frikë vetë apo jo? Da si imao straha. Ne. Ti znaš šta je to? Ja sam samo za voda. Ti Spasуваč za voda. Za voda. Aha. Kjo do me thënë, ky ka ardhur këtu vetëm për të ndihmuar ata të cilët janë rrezikuar në momentin kur ka përmbytje të banorëve, jo të shtëpive, dhe këta e kanë atë detyrë, po me qenë se s'ka rrezik, do me thënë për banorët kjo është edhe arsyeja pse këta po largohen dhe një ashtu po thotë që anija e tyre ose barka e tyre është shtuar dhe më nuk kanë mundësi që të bëjnë ndihmë, tutje. Kanë mbyll funksionet e tyre. Kanë mbyll funksionet. Zavrshën se s'do. Domethënë kanë mbyll funksionet e tyre kat. Si thuhet faleminderit maqedonisht. Fala. Intervista e Badon Axhiut është zhvilluar në kushte shumë vështira në një kamion të ushtrisë që po lëvizte në drejtim të po kthehej nga zona e Bushatit e përmbytur. Menjëherë mbas kësaj le të ndjekim një intervistë në kushte pak më të mira që Drini Zeqo ka bërë sot me një banor të Shkodrës, i cili tregonte në një mënyrë shumë origjinale se si ata e masin rrezikun jo nga perceptimi mediatik, por në një mënyrë krejtësisht origjinale. Le ta ndjekim këtë material. Jemi në një shtëpi të vjetër shkodrane dhe afër një pulsi që shumë shkodranë gjithashtu e njohin. Zotëria që është afër meje do na shpjegojë se si ka lidhje niveli i ujit në puls me nivelin e liçenit apo jo? Po, është vërtet që niveli i ujit që është në pus është fiks niveli i liçenit.
dhe mas asaj, mas 2-3 ditëve me fjalë që lajmet publike u ban pak të trishtueshme për popullin e Shkodrës. Unë me thënë drejtën nuk i kam njeh lajmet asnjëherë. Vazhdimisht shohim nivelin e pusit dhe automatikisht dim nivelin e liçenit. Për shembull, sa është niveli, si është niveli pusit tani? Ja mund ta shohim edhe përmes pamjeve në këto momente, ndonse është pak errësirë. Pothuajse me fjalë na jena rreth 100 metër larg i sa buletinit. Niveli i pusit është me nivelin e tokës, pothuajse disniveli me fjalë këtu është fiks 1 metër. Çfarë do të thotë që na jena shumë Kalojmë në spotet publicitare, rikthehemi për pjesën e fundit që është shumë interesante. Është një intervistë me ministrin Genc Ruli në cilën është hedhur pikpyetje e madhe. Po më pas, sa do të zgjas kjo përmbytje, si do të jenë, cilat do të jenë masat që do marrë për të rikuperimin e saj dhe sa është e rrezikshme situata hidrike në jug të vendit në lumenjtë e Semanit dhe të Vjosës. Spotet publicitare dhe rikthehemi për intervistën me Genc Rulin. Hajdeni. Hajde. O Drino, hajde këtu Drino. Arash. Faleminderit. Jo, se ngriva, jo siki pa marrë emisionin. Do pi një çaj pas e kur të marrim. Dgjoj, ja vlen me bo lidhje me po, erdha. Vlen me bo lidhje me Fior Albën më, po t'ja lejm fare. Ta nënçoj Rulin dhe pastaj të mbyllet. Sepse unë doja rejnë tatallje e qik që thoshte situata e qetë, Fior Albën na e lejmë mirë, s'kemi çfarë. Atëherë do futesh ti do prezantosh? Edhe ikim, pimi çaj e nisemi për Tiranë, se vdiqem. Si për tërës Kush? Pse ngeli nuk u transmetuat deri në fund? Pse? Jo, re. Ta japim dhe herë atë. Po, pasaj Rulin dhe pasaj do e mbyll unë, do them me këtë intervistë Rulit natën e mirë, sepse unë doja reizin, Fior Albës s'kam që them, sa do zgjasim. Po. Edhe i herë atë, O, Indrido, hajdi sekondajt. Na kap ca gjona për off records, me këta çunat me këto. A vës filmove gjë. Ajo. O Drini. Sa është temperatura më burik, ma shifi qik? Jo, dhe makina kështu ndaluar s'bë dhe duhet në ecje. Jo, na shive ke makina e sa e ka. Shive dhe do ecje. Po, çfarë ishte 4 gradë, sa mund tjetë tani? Ka rënë dhe ja 2? Jo, do pi çaj sa të maroj. Se le emisionin për gjysë.
Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt nga qyteti i Shkodrës, ora është 23:30 minuta, temperatura është 1.5 gradë Celsius, bie shi pa pushim që prej 12-13 orëve që ne ndodhemi në qytetin e Shkodrës nuk ka pushuar asnjë sekond, një emision e fokusuar tek situata e përmbytjeve në qytetin në zonën e Veriut dhe Emergjenca, mënyra se si po përballohet ajo, pak më parë ju ndoqet një kronik interesante i cila e jepte më shumë kolorit të emisioni se si një qytetar i Shkodrës maste rrezikun mbi bazën e pusit ti dhe jo të perceptimit, po e quaj hidrometeorologjik. Le ta ndjekim edhe një herë të kronikë e cila pak më parë u bllokua kompjuteri për arsye të kushteve të vështira në të cilat ndodhemi në transmetim. Le të ndjekim këtë intervistë dhe rikthehemi sërish për pjesën e fundit të emisionit, për materialin e fundit. Jemi në një shtëpi të vjetër shkodrane dhe afër një pulsi që shumë shkodranë gjithashtu e njohin. Zotëria që është afër meje do na shpjegoj se si ka lidhje niveli i ujit në pus me nivelin e liçenit, apo jo? Po, është e vërtet që niveli i ujit që është në pus është fiks niveli i liçenit dhe mas 2-3 ditë me thënë që lajmet publike u bën pak të trishtueshme për popullin e Shkodrës. Unë me thënë drejtën nuk i kam njeh lajmet asnjëherë, vazhdimisht shohim nivelin e pusit dhe automatikisht dim nivelin e liçenit. Për shembull, sa është niveli? Si është niveli i pusit tani? Ja mund ta shohim edhe përmes pamjeve në këto momente, ndonse është pak errësirë. Pothuajse me fjalë na jena rreth 100 metër larg i sa buletinit. Niveli i pusit është me nivelin e tokës, pothuajse disniveli me fjalë këtu është fiks 1 metër. Që do të thotë që na jena shumë larg rrezikut dhe me thënë drejtën fatmirësisht ose fal Zotit që Kiri këto ditë nuk kishte ujë. Dhe kjo është edhe fatmirësia më e madhe që Shkodra sot është jashtë rrezikut. Po vitet e mëparshme si ka ndryshuar për shumë niveli i ujit në pus? Mbani mend? Është për të theksuar që në 2004 niveli ishte shumë më i madh se sa sot, por koha ishte shumë e shkurtë. Kurse sot për shembull janë 3-4 ditë që niveli nuk lëviz, pra ka një ndryshim shumë të madh midis kohës traditore dhe kohës 2-3 orë për shembull. Dihet që niveli në Shkodër ka qenë shumë më lart se sot, në 2004-shin, të 2001-shin e tjerë, por rreziku ka qenë shumë më i vogël se nuk bash fjalë për diga, për hidrocentrale, për porta, për thaçetheme që siç dolën kësaj rradhet, po ky rradh thjesht me fjalë niveli i liçenit hyp shumë gradualisht dhe ik shumë gradualisht, për cilën njerëzve ju lën mundësi me menu për çdo gjë të keqe të mundshme, po që në të vërtetë rreziku është shumë larg. Tani duket sikur ky që është një barometër më i mirë se shumë gjëra tjera. Po, është e vërtetë që unë për veti për shkak nuk i shoh lajmet, shoh vetëm pusin, natën e shoh me një çakmak, e shoh që niveli i pusit është 1 metër poshtë dhe flen shumë rahat. Në këto raste shtektimesh gazetareske mund të përfitosh ose të mësosh dhe mënyra të tjera që ne nuk i njohim, siç ishte kjo e pusit. Për të nderuar teleshikues, kemi ardhur në materialin e fundit, i cili do të ngrej pikpyetjen e madhe. Ç'do të ndodh mbas përmbytjeve? Megjithëse ndodhemi ende në një moment mjaft vështirë, që prej 1 orë 20 minuta ne transmetojmë drejt për drejt nga një prej rrugëve më të bukura pedonale të Shqipërisë në qytetin e Shkodrës, një qytet i cili në periferinë e tij ka filluar të ketë një nivel ka pasur një nivel të përmbytjes disi të vogël, por që në periferitë më të largët atij, sidomos në zonat e Dajçit, Bushatit dhe të tjera, është krejtësisht i përmbytur mbi 10.000 hektar ndodhen në ujë në një nivel që varion deri në 1,5 metra në disa zona, për të mos folur për kanalet dhe vijet e tjera ku uji ka arritur nivele akoma më të mëdha. Ju keni parë sot dy materiale të jashtëzakonshme, evakuimin e një gruaje të smur me një helikopter i cili duke mos gjetur asnjë plëm të thatë ku të mund të ulej, është ulur në soletën e katit parë të një dyqani, se dhe një material të dytë ku keni parë se si një pomp ose një stacion pompimi në një fshat të Velipojës punonte 8 metra në nivelin e ujit. Keni parë dhe materiale të tjera filmike, si dhe keni ndjekur një seri intervistash me njerëzit të cilët janë të ngarkuar me emergjencën, pra shtabin e emergjencës, antar të kabinetit apo jo, të lidhur drejt për drejt me këtë gjendje. Intervista e fundit që do të ndiqni është ajo me ministrin e bujqësisë zotin Gencruli, i cili tregon se ç'do të ndodh mbas përmbytjes, se do të shkojë situata në veri, por dhe si është situata hidrike në jug të vendit, në Seman dhe në Vjos, të cilat po ashtu janë dy lumej kërcënues në kushte të tjera. Me këtë intervistë unë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nga qyteti i Shkodrës, një qytet i cili ndodhet sot në një moment shumë të vështirë, sidomos rrethinat e tij. Situata është shumë
më e vështirë dhe më problematike sa duket, ose sa edhe ne në edicionet e lajmeve shpesher e kemi thënë, për arsye se mbi 10.000 hektarë ndodhen të përmbytura, por përmbytja zgjat më tepër se ka zgjatur në herët e tjera. Ka pasur dhe përmbytje tjera në vitet e fundit, po kanë zgjatur 2-3 ditë, që prej 10 ditësh mbi 10.000 hektarë ndodhen në nuaj. Parashikimet thonë që ndoshta edhe një muaj tjetër kjo sipërfaqe do të vazhdojë të jetë e përmbytur. Pra nga kushtet e vështira, ku shumë njerëz vazhdojnë të mbjetojnë ose me shumë vështirësi të kalojnë këtë situatë, unë juroj natën e mirë dhe miropafshim, duke ndjekur dhe këtë intervistë Ministrit të Bujqësisë zotit Genc Ruli. Do rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 22:15 në studion e emisionit Opinion në Tiranë. Natën e mirë dhe miropafshim. Zoti Ruli, si shpjegohet që pavarësisht se duket sikur prurjet kanë rënë drejt hidrocentraleve, niveli i përmbytjes vazhdon të rritet. Sot ishte shtuar rreth 30 cm në zonën e Bushatit dhe një pjesë e kësaj zone ka filluar të izolohet. Në fakt kemi një dinamik të re përmbytjeje, e cila nuk gjen histori në përmbytjet e mëparshme. Është një përmbytje e cila nuk jo thjesht do të justifikonte dhe me prurjet e mëdhaja që erdhën nga shirat e kësaj periudhe, sidomos mbas datës 25, por një kompleksitet i faktorësh. Kryesisht shkrijes menjëhershme të borës, ngritja temperatura në nivele 22-24 gradë në ditët e fundit dhjetorit dhe të fillimit të janarit, solli masive të mëdha ujë që lëshoheshin kaskadën e Drinit. Dhe kundrejt atij argumenti që do thënë në mënyrë profane, pse jo dhe spekulative, të ndëshkimit të kaskadës si shkaktare e kësaj përmbytje, do thoya kaskada e shpëtoi nga një vendin, nga një katastrofë e vërtet. Për arsye se do ishin vërshuar në këtë zonë, në këtë pellg të bashkimit të Bunës e Drinit, në mënyrë të befasishme mbi 5.000 metra kub ujë në sekond. Aq janë prurjet e befta që erdhën në të gjitha degët anësore dhe në vetë shatin e Drinit në momentet e para. Por gjithsesi duket e çuditshme që prurjet kanë rënë ndërsa përmbytja vazhdon të zgjerohet. Këtë duhet ta kuptojmë edhe me një relativitet. Kemi zona të caktuara pjesërisht ke komuna e Dajqit, në komunën e Guritzi, pjesërisht në arkun e Bërdicës, ku uji ka shliruar, dhe ka rritje të ndjeshme, sidomos në zonat fundore të shkarkimit Bunës, siç është Velipoja, e cila po ngjitet edhe drejt Bushatit. Pra, kemi dinamik që lëviz nga dita në ditë, edhe dje situata nuk je si sot, edhe për më tepër ka qenë krejtë. Do vi duke u rënduar? Jo, nuk them se vi duke u rënduar. Ndofta harta e përmbytjes nuk do ketë ekspansion të mëtejshëm, por si thuash do të jetë një përmbytje e zgjatur. Domethënë kullimi i zonës do ta ajko. Kjo për shkak se ndonse Drini në vetvete dhe lumenjt e tjera anësor që shkarkohen këtu, si Kiri, si Gjadri, në vetvete mund sjellim në pak ujë, nga rreshtet e shumta toka vetë është mbushur dhe burimet në ujore të gjitha tani derdhin ujë, vetë gjithë kupa e liçenit Shkodrës po zbraz në liçen sasirat mëdha uji, të cilat Buna nuk i zbraz dot, dhe për këtë arsye është rritur liçeni, i cili do të mund të rrezikojë Shkodrën rritja e liçenit? Do besoja që jo, duke menduar që mund të kemi ndryshime të befta, po ashtu siç erdhën në baticat detare dhe sidomos në drejtimin e erës. Dallgëzimi gjatë gjithë këtyre 4 ditëve të fundit ka qenë drejtim jug-perëndim, që është më i disfavorshëm. Ai e pengon Bunën të derdhet në të. Nga ana tjetër, lëvizjet e ujit shoqërohen dhe me lëvizje të mëdha të masiveve të sedimenteve, rër argjil, të cilat kanë krijuar padyshim gjatë kësaj periudhe në shtratin e Bunës e Drinit duna të tëra të nënujshme, të cilat pengojnë rrjedhje normale të tyre. Zoti Ruli, të paktën në kalkulin përgjithshëm mbi 10.000 hektar janë përmbytur aktualisht dhe duket sikur problemi real fillon mbas frenimit të ujit. Pra, mbasi ujit filloi të rriqet. Kto kanë shkatruar krejtësisht jo gjën e gjallë, por ushqimin për gjën e gjallë, zonat e kultivuara e tjera. Ç'do bëhet me këto? Nga informacionet parapraki që kemi ne, 10.000 hektar neve kemi bërë një vlerësim për afërt. Madje specialistë e bujqësisë duke parë kuotat e përmbytjes, nivelet e përmbytjes, mendojnë që sipërfaqja e përmbytur në fakt nuk i kalon 8.000 hektarët, ndërsa tokë bujqësore mund të jetë më pak se sa 8.000 hektar. E them këtë jo për të minimizuar për masën e përmbytjes. Dhe kaq i shumë. Por ka të bëj me duke menduar që kjo është një zonë intensive bujqësore dhe blegtorale, nga më intensivet në Shqipëri. Do thotë që shumë nga këto toka, ciklin bujqësor të vitit 2010 ndoshta se kapin. Do të thonë do jetë vonë
të arrin të mbillen. Blegtoria është një fat që deri tani, një fat që nuk i shoqëron gjithmonë për mbytjet, që s'kemi pasur vdekje masive, ngordhje masive, sidomos ke gjedhi. Dhe ke blegtoria. Kishte gjithsesi kafshë ngordura. Janë shumë pak krahasuar me rrethana të tilla, kryesisht ke gjomshakët, ke qingjat, ke viçat e porsalindur, gjë që ndodh për mal ushqimin e keq, të ftohtin e tjerë. Po në përgjithësi blegtoria është ruajtur dhe nuk e ka ruajtur Zoti, do thojë e ka ruajtur kujdesi këtyre njerëzve. Sa do të doj? Blendi, më fal që po të them, shumë nga këta njerëz që kanë pranuar të rinë të izoluar, në vetdije të rinë të izoluar, et mos evadohen, shkak kryesor kanë pasur ruajtjen e blegtorisë. Sa mendoni se do të duhet kohë për të rikuperuar, për të larguar ujin nga këto zona? Dofta herët neve kemi filluar të bëjmë një plan të ndërhyrjes shpejt, do thotë një plan disa mujor, dhe pastaj do të një plan i ndërhyrjes për gjithë të vit. Kjo zonë do të jetë në investime masive në këtë vit, paktën nga dikaseri im, po si plan i ndërhyrjes shpejt, situatës post përmbytje do të jetë kullimi i kësaj zone. Një përpjekje ka sa do kërkoj? Do të varet sepse thash është një fenomenologji e re. Neve po fillojmë që tani me futjen e dragave për të hapur grykderdhjen e bunës. Në qoftë se problemi është vetëm aty, është më e lehtë. Kullimi mekanik, pa përdorur hidrovorët, mund të bëjë që në kryet një muaji zona të jetë kulluar. Ndonse do ketë xhepa, të cilat do duan më shumë. Për shembull, zona e qasit mund të dojë 2-3 muaj, sepse ajo nuk shkarkon mekanikisht në det, ajo zonë e mbyllur dhe vetëm me hidrovor mund të shkarkohet. Megjithatë, mendoj që kjo mund të jetë një nga veçoritë e kësaj përmbytje, që zona mund të ngelet në ujë, në kuptimin që përdorim ne, zonë që ka sasi të madhe ujin për të punuar dhe për të mbjellur, jo në kuptimin e komunikimit të rrugëve. Rrugët mund të çelen relativisht në kryet një jave, në rastin më të mirë, rrugët e komunikimit dhe mos ketë më zona të izoluara. Por kullimi i vërtet i tokave të kësaj zone do ta muaj. Zoti Ruli, ne po flasim për Shkodrën dhe këtë zonën rreth e qark kësaj. Po a ka rrezikshmëri që për arsye të rreshjeve të ketë probleme në jug me Vjosën apo me zona të tjera? Tani, për masat e përmbytjes fund 2009, fund 2010, e cila për nga gjithë karakteristikat e shfaqjes, së befasisë së prurjeve, të intensitetit të prurjeve, të ndërthurjes saj me baticat, me ashpërsinë e detit dhe dallëzimit në det, është një kombinacion që mund ndodhi një në 200 vjet, që gjitha faktorët puqen në një ditë, do të thotë që neve do ta rikonceptojmë gjithë sistemin e drenazhimit dhe të kullimit kësaj zone, jo me koeficientët me cilët tradicionalisht i kemi ndërtuar. Koeficienti i sigurisë në gjithë sistemin tonë të kullimit, tradicionalisht, po them që prej 70 vjetëve, ka filluar ngrihet me probabilitetin 20%, që do të thotë ngjarje që ndodhi një në 20 vjet. Po ndodhin më shpesh? Ktu kishim një fenomen që ndodh më radh, më shpesh është më i lehtë, është përmbytja e çdo viti ose shiu i çdo viti. Në këtë rast kemi të bëjmë një fenomen që ndodh ndoshta një në 100 vjet. Do thotë që neve patjetër duhet kemi tjetër tip kanale shkollimi, kanale shumë më thella kullimi, duhet kemi hidrovor shumë më të fuqishëm dhe duhet kemi padyshim argjinatura më masive dhe të shtrira përgjatë gjithë brigjeve të lumeve ekzistuese. Ndofta ndërhyrje duhet bërë edhe në mbrojtjen e grykderdhjes së lumeve në det nëpërmjet skolierave detare. Pra duhet të jetë një plan madhor, unë do thësh. Por ka rrezik jugu gjithsesi? Në situatën aktuale ne po ndjekim, nuk do të thotë, megjithëse gjithë përqendrimi joni përditshëm është në Shkodër, ne si dikaseri duke ndjekur me shumë vëmendje, sidomos Vjosën dhe Semanin, nuk paraqet momentin aktual asnjë rrezikshmëri. Duke pasur sprovën e para 4 javë kur atje patëm përmbytje, e cila në fakt normalisht nuk do kishte shkaktuar asnjë hektar të përmbytur, por mos ishin bërë disa çarje dhe dëmtime argjinatura që ishin bërë nga punimet publike për autostradën Fier-Vlorë. Neve do ndërhyjmë këto ditë në urgjente që çarjet në argjinatura ose bllokimet e kanaleve të kullimit ti eliminojmë brenda një jave dhe sikur të përsëriten prurje dhe rreshje si ato të fundit në Ndorit, zona nuk do të ketë rrezik. Po në rast se këtu do të vijojnë rreshjet pa pushim, ç'do ndodhi? Tani, duke i besuar dhe parashikimeve të motit, nuk besoj që rreshjet në vazhdim të janarit do të jenë të njëjtit lloj. Dhe këto rreshje që ishin sot nuk quhen rreshje shqetësuese, po mos kishte ndodhur përmbytja. Ishin rreshje që absorboheshin
në mënyrë shumë normale nga sistemi jonë i kullimit. Pra, vështirësia ka të bëjë me atë çka është përmbytur dhe me fenomenin që ka ndodhur deri më sot, jo me prurjet që pritet ndodhin tani. Derisa shkarkohet zona dhe të jetë kulluar e tëra. Pritet të vi një kthesë e dytë e motit ftohtë, e cila sigurisht na kthen në një moment ekuilibri, për arsye se do ketë rreshje bore, por ne duhet përgatitemi se kjo pranvera është para. Faleminderit. Faleminderit dhe jush.